Mëngjesi miqë të Klan Kosovës, sot në Prishtinë do të mbahet një forum i organizuar nga Oda Ekonomike e Kosovës në bashkëpunim me Institutin Zvicran të Studimeve Shqiptare. Për qëllimin e këtij forumi dhe nevojën e një organizimi të tillë do të flasim me një nga pjesëmarrësit në këtë forum që vjen nga Zvicra, që është zoti Mentor Ilazi që e kemi në studio. Mëngjesi mirë se erdhe zoti Ilazi. Ka 27 vjet që ju jetoni në Zvicër dhe nuk keni dashur që t'ju ikë ky organizim, do të thotë që mbahet dhe që për qëllim sigurisht që ka shkëmbimin e përvojave në mes të institucioneve kosovare dhe atyre zvicrane ose në përgjithësi për diasporën, apo jo? Po, sigurisht. Nevoja për të shkëmbyer me vendin tonë, si që është Kosova, është e madhe për diasporës dhe sot është një mundësi e jona për të treguar se çka shqiptarët janë atje, profilizimi i ndryshme shqiptarë, po sidomos Instituti Zvicran i Studimeve Albanologjike, që është fondacion me vlerë publike, i njoftur për 2008-ës, për konfederatës, jo fitim trupës, fitim prurëse, po. Po, edhe iniciativa e organizimit të këti forum e ka qenë instituti? Po, instituti, do në që është i odheqën nga Driton Kajtazi, është drejtori këti institutit, është i themeluar nga një mëtë antarë, do më thonë, Zisram, që kanë themelu në vitin 2008. Po, dhe ju jeni i përcjellni edhe organizime dhe zhvillime që i bën kjo institut në bashkëpunim me Odën Ekonomike të Kosovës sot, dhe sa persona kanë ardhën nga Zvicra për t'i ndjekur punimet e këti forumi? Po, jenë do mund një 15 që kanë ardhë, 10-15 që kanë ardhë për të ndjekur këtë forum, që është një forum e interesant për neve, për të treguar se shka, cilat janë provat e tona, cilat mumi ato shkëmbimet e tona që mumi minda me Kosovën dhe të theksuar që është interesi i vendit tonë, Kosovës, për të shkëmbim këtë dhe të. Po, cilat tema konkretisht? Janë temat diasporës, roli diasporës që shka mundet konkretisht me ba cilat e ato lamit, vetë shumë për këtë mua është energia, ndohon, që është mira me këtë profesion, duke theksuar që jam inxinjer i mashinerijës i specializuar në xhetari, që punoj atje me një central ku djegim të mbeturina. Po, dhe qëfar profile, nga cilat profile janë mësafir tjerë? Kemi dohon profesor doktorat që janë lamit ndryshme, si ku agroekonomia, si që një është edhe ekonomia, me që në ti edhe lamit shoqërore. Po, dhe tem e këti forumi është thënë se do tjetë diaspora ure shkëmbimit të njohurive ekonomike, dhe sa ndodhë kjo në përmjet diasporës dhe institucioneve kosovare, zotë Ilazi? Po, kjo si do qovë ndodhë ma shumë të i dohonë diaspora që është një duket si shifët si një thesar i konvërshimit të këtuajt, po si do qovë... Shijet vetëm si ndimejës financiare që mund vje nga njërë që janë në diaspora. Po, diaspora ma mërmenën që duhet të shikot si një potencial që duhet të shfridzon Kosova për projekte ndryshme. Pikrisht kjo është një forum konkret për shka duke në zitër ato njëri, është vetëm filimi një punës në barë, shpresojmë që do t'jetë vazhdimësi, do t'ketë matutje projektet të ndryshme. Po, a do t'paracitën aty projektet e juja të realizuar nga ju, ose do t'tregoni, do t'thët se ju si keni arrit të mereni, do më thonë, në këtë rast ju mereni me energjinë, e thate dhe më herët, dhe do t'komunikoni me njerës të këti sektori që veprojnë në Kosovë. Po, shpresoj që do tjetë... A do të propozoni projekte të reja, apo si do të shkoj kjo? Unë sot do në vetë të tregoj shka punoj atje konkretisht, cilat janë mundësit që gjithësant sot i shpizojnë, cilat janë ato ndikimet në aspektin e ndojtë të arit që i bojnë gjithësant, edhe cilat janë ato mundësit që ne mund të shpizojmë për Kosovën. Të pas prasysh që shpizojmë që do ketë një inspirim. Po, dhe si mund të bëhet kjo, si mund të arrijet kjo, zëti Ilazi? Ju keni ardhë këtu, keni qenë të gatshëm, do të që tjeni pjesëmarrës në këto forum, të tregoni përvojat e ju janë nga atje. Mirë, po qëka duhet të bëhet? Si eshin interesin e institucioneve kosovare që të realizohen, ose të thellohet më shumë bashkëpunimi me juve?
O shpresoj do homë me kit forum që dhe mas pari të nëzit me kit interes, të shofëmi ma larkë se sa do të nëzitët kjo interes dhe në aspektin e qeverjes tonë, edhe ma mërë menja që vullneti i diasporës është për të shkëmby ma tutje, edhe pse jo me ardhme, më mirë me projekte ndryshme, të posë prasysh aja që ka në ndalën, kisha dashtë të theksoj që është provoja e një lamjes të ndryshme. Pse ka mungu dëritash, pse nuk egzista një bashkëpunimi t'il? Mendoni, fajtori janë institucionet, apo... Jo, është mos nëzit, është... Fatë edhe më ere që ju shieni si njerës që mund të ndimoni financiarisht, mirë po jo edhe të tregoni përvojat e juja dhe të arjet diçka në përmjet asaj që keni kaluat dhe ju. Një munges e dy palve, si do qoftë, ta është një ko e re që po silët të prapaneve që ta shvizum këto është edhe interesi diasporës, ta është konkretisht e shka institutin, shka banë, është ma mermenja që edhe tjertë shpesoj që të inspirohen edhe ta shofëmi konkretet matutje shka do të sjelet piksaj. A do tjetë forume vetëm sot, apo edhe nesër do të këtë punime? Vetëm sot është, do më honë, është forume gjatë gjithë ditës, është në oda ekonomike, edhe do më honë instituti ka sektore ndryshme, të lumtimit, botimit, mësin dhenësit edhe dokumentacionit. Këtë është me nënësi të theksaj. Për nëryshe, unë jam dëmën shoqatën e meqëve të institutit, jam antar i bordit, që jemi 160 vetë, që i përcaktuar 25 shoqatë të zicanë, që i kanë themelu këtë shoqatë meqëve për të mbështetin fondacionin. E qartë. Faleminderit shumë, zotë Iloazi, që ishit pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit për ju. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakuemi nesër.